Jo të gjithë nxënësit e pëlqejnë shkollën. Jo të gjithë zgjohen herët në mëngjes për të shkuar në shkollë me dëshirë. Ka disa nxënës që janë tembel dhe gjumash. Ata akoma nuk kanë kuptuar vlerën e lartë që ka shkolla, rëndësinë e saj dhe vazhdueshmërinë e jetës. Një nxënës gjumash dhe tembel ishte mërzitur shumë në nënën e tij. Ajo kishte provuar të gjitha mënyrat, por ishte e kotë. Një ditë, nëna i kërkoi mësuesit të nxënësit ndihmë. Dëshironte që mësuesja të motivonte djalin e saj që ai të shkatësohej dhe të zgjohej herët për në shkollë. Mësuesja pranoi dhe gjatë orës së parë të mësimit foli mbi rëndësinë e jetës aktive dhe se njeriu që zgjohej herët mund të realizojë objektivat e tij më mirë se kushdo tjetër. Që ta bënte sa më praktike, mësuesja mori shembullin e zogut që zgjohej herët. Ia pranë nxënës të dashur. Nëse marrim shembull zogun, do shohim se ai zgjohet herët. Kjo e bën atë të gjej ushqim. Sapo ai del nga foleja e tij e ngrohtë, ai herët në mëngjes, gjen krimba dhe ushqen veten së bashku me zogjt e tij të vegjël. Zgjimi në mëngjes e bën zogun të suksesshëm. Më pas, mësuesja ia nguli sytë nxënësit tembel dhe e pyeti: "Po ti, si mendon rreth kësaj ngjarje? Çfarë përfitove?" Nxënësi u përgjigj: "Mësuese, unë kuptova se krimbat ngordhin sepse ngriheshin herët." Përgjigja e nxënësit e befasoi mësuesen, por shkaktoi edhe të qeshura në klasë. Ky nxënës nuk shikonte jetën, por shikonte veten e tij. Njeriu duhet të kërkojë suksesin, të punojë që të arrijë atë. Dembelizmi dhe arsyetimet e kota nuk janë gjë tjetër, veç se humbje. Mos përto, mos u bëj dembel. Ti ke nevojë të jesh i suksesshëm. Familja ka nevojë për ty.